Që prej mëngjesit të së dielës, mbi 150 forca policie dhe ato të ndërhyrjes së shpejt janë vënë në kërkim të Altin Elukut. 35 vjeçari është autori një vrasje dhe një plagosje. Rreth orës 8:30 të mëngjesit, në lagjen 17 maj, në zonën e quajtur Kashar Kodër, fqinjët do të ishin dëshmitar të një skene të dhatashme. Një debat mes ish-dhëndrit dhe vjerrit degeneroi në një skenë krimi. Lutfi Xhaferi, 56 vjeç, gjeti vdekjen ndërsa bashkëshortja e tij, Naime Xhaferi, 55 vjeç, arriti të shpëtoi plumbave. Plagët e marra në dorë nuk e kanë vënë jetën e saj në rrezik. Vetëm pak kohë pas krimit, policia tha se shkaqet lidhen me prishjen e një kurore. Viktima dhe autori kishin lidhur më parë krushqi. Vajza e familjes Xhaferi, më parë fejuare autorit, ishte larguar drejt Italisë me një tjetër djalë të zgjedhur nga familja. Kaq, ka mjaftuar që ish dhëndri të shfaqet në derën e shtëpisë të ish vjerit për të kërkuar llogari. Operacioni për kërkimin dhe arrestimin e tij është rritur në një terren të vështirë, pasi zona ku mendohet se fshihet Altin Eluku është pothuajse e panjohur për policinë. Vetëm pak orë pas shpalljes në kërkim, policia e Tiranës ofroi dhe një shpërblim prej 5000 eurosh për çdo informacion që do të jepet në numrin 129. Altin Eluku rezulton për policinë person me precedent të mëparshëm penal, edhe në Itali, ku kishte jetuar prej vitesh.